për shëndetje, në ditën e sotme do të rikujtojmë një hurit që kemi marë për gjymëtyrët e dyta. Si që dim, ne në fjali arim të dalojmë gjymëtyrët kryesore dhe gjymëtyrët e dyta. Sot do të ndalemi pikërish të gjymëtyrët e dyta të fjalis. Atëhere, që farë dim ne për to? Në fakt, ne dim të dalojmë gjymëtyrët e dyta në fjali dim të përcaktojmë se me se shprehet përcaktori, pra njëra prej gjymëtyrve të dyta. Dim të dalojmë kundrinorët si pas lojeve për kace dhe mënyrën se si shprehet se cili për tyre, si që vinir dhe edhe kundrinorë është gjymëtyrë e dytë, dhe dim të klasifikojmë rrethanorët si pas lojeve për kace, dhe një të përcaktojmë se me se shprehet se cili për tyre, pra dhe rrethanori rënditet të katoj që ne i quajmë gjymëtyrë të dyta atëherë, edhe njëherë rikujtojmë, që janë gjymëtyrët e dyta, qëfarë cili është funksionit tyre dhe cili është vendi tyre në fjalli. Atëherë gjymëtyrët e dyta, themi që janë gjymëtyrë plotësuese. Nga kjo, që nënkuptojmë, nënkuptojmë që gjymëtyrët e dyta plotësojnë ose zgjerojnë kuptimin e një fjallie. Ato, që bëjnë? Plotësojnë kuptimin të krye fjallës apo të kalëzuesit. Pra ato mund të gjenden si në grupin e mëror të krye fjallës, ashtu dhe në atë foljor të kalëzuesit. Shojmë shembulin. Në zënësit e shkollësime do të vizitojnë qytetin e shkodrës muajin tjetër. Atëhere, vinire. Kam pareqitur në fakt me njërën e kuqe dhe me njërën jeshile ato që ne i quajmë gjymëtyr të dyta e ndajmë këtë fjali në dy grupet për kace, në grupin e kryefjallës dhe në grupin e kalëzuesis. Vini re, nëzënsit e shkollës, është grupi kryefjallës, që në fakt nëzënsit është bërthama dhe e shkollësime janë përcaktor të cilët që bëjnë e zgjerojnë kuptimin e kryefjallës dhe quhen pjesë plotësuese të kryefjallës. Pra, themi që është gjymtyr e dytë dhe në rastin e më poshtëm, qytetin do të vizitojnë pra kë cilin qytetin e shkodrës në këtë rast, kemi të bëjmë me një kundrinor të drejt i shprehur me grupe mëror, dhe a është pjesë plotësuese e kalëzuesit, sepse nëse du të bendosnin atë vijën ndarëse, në zënësit e shkollësime është grupi e mëror, ndërsa do të vizitojnë qytetin e shkodrës, muajnë tjetër është grupi foljor. Pra në arim të dalojmë të grupi foljor, pikërisht atë që ne i quajmë për thama, dhe është kalëzuesi, pra folja, do të vizitojnë, dhe të tjerat janë gjymëtyr të dyta ose gjymëtyr plëtsuese. Pra, qytetin e shkodrës në këtë rast është një kundrinor i drejt, i cili në fakt që bën, plotëson, pikërisht kuptimin e kalëzuesit. Dhe kur do të vizitojnë qytetin e shkodrës, muajnë tjetër është një rethanor në fakt, kohe i shpreur edhe kjo me grupe mëror, dhe është pjesë plotësuese e kalëzuesit. Pra edhe njëherë themi që gjymëtyrët e dyta që janë, janë pjesë të plotësuese. Ato janë pjesë plotësuese qoftë të krye apo të kalëzuesit, pra mundet të gjenden, pra vendi ku do të gjemë, ose në uh, grupin e krye ose në grupin e kalëzuesit. Atëherë strukturojmë dhe njëherë duke undalur të klojët e gjymëtyrëve të dyta. Pra funksioni janë pjesë plotësuese, thamë edhe njëherë ndodhen, ose në grupin e kryefjallës, ose në grupin e kalëzuësit, dhe lojet përkatës e janë, kundrinorët, përcaktorët dhe rethanorët. Letë ndalemi të këse cili për e tyre më imtësisht, përcaktorët. Thamë, që përcaktorët jam gjëmtyrë të dyta ose gjëmtyrë plotësuese të fjalistë. Shfarë bëjnë përcaktorët? Cili është funksioni përcaktorëve? Faktata ata, edhe një informacion më të plotë për emrin bërtham të cilën ato përcaktojnë. Dhe përcaktorët, nëse do të përpishemi t'i gjejmë, ne do t'i gjejmë brenda një grupi e Pra, ato do t'kenë një bërtham të cilën e përcaktojnë përcaktorët në fakt të regojnë cilësin e emrit, keni vini re grupet e mërore në të cilën janë pareqitur përcaktorët e më poshtëm. Pra mal i lartë, përcaktori është rinjuar me njërë në kuqe dhe është i ishpreur në këtë me një mbi të nyshëm. Dhe emri që aji përcakton ose bërthama që përcakton është mal Dhe që farë shprej këj përcakton, shprej pikërish një cilësi të këti emri. Dhe Qëto do thot kjo? Do të thot që e zgjeron më shumë informacionin rreth emrit që përcakton. E njëtë e gjënë, do thë edhe me përcaktorin e dytë, makin e kuqe, përcaktori është e kuqe dhe është pikërisht i me mbi emër të nyshëm dhe emri që përcakton është makin. Në këtë ras, përcaktori shprejh një cilësi të këti emri që a i përcakton. Rrugë e ngushtë, edhe në këtë ras, përcaktori është i shpreur me mbi emër të nyshëm, emri që a i për është emri rrug dhe shprek një cilësi të këti emri. Apo dhe djali math, në këtë ras përcaktori është i math, emri që a i përcakton është emri djal dhe a i shprek pra qëpar një cilësi të emrit pra së pari të regojnë cilësin e emrit, së dyti saktësojnë emrin, pra e bëjnë më të saktë dhe saktësojnë pikërish këtë emër që ato përcaktojnë. Vini re grupin e parë emëror. libri im, përcaktori parë në këtë rast është im, i cili është një përcaktori shpërër me për emrë pronor dhe libri është pikërisht emri që aji ose bërthama e grupit e mëror ose emri që aji përcakton. Dhe në këtë ras, si e saktëson. E saktëson që këj liber, në morin e librave, këj liber, pikërisht, është libri im, a i që më përket mua. Pra ndaj themi që për caktorët saktësojnë emrin. Shoku i klasës, në këtë ras, për është i klasës, është i shpreur me një emër në rasën gjinore, dhe që bën e saktëson e emrin që për cakton prese cili është kë shok, pra shoku i klasës apo në grupin e tretë emëror, kjo vajzë në këtë rast përcaktorin e kemi të shprehur me për emër dëftor dhe në këtë rast për emër dëftor i cili luan rolin e përcaktorit që farë bën e saktëson emrin që a i përcakton dhe e njëta gjë edhe me grupin e fundit emëror kë malë ku përcaktori është ky, i shprehur me për emër dëftor dhe funksioni këti përcaktori është pikërisht të saktësoj këtë emër që a përcakton. Një pytje tjetër është, me se shprehen përcaktorët? Atëhere, mënyrat me të cilat shprehen përcaktorët, në fakt janë disa. Së pari, përcaktorët mund të shprehen të shumë të në rasteve me mbi emra të cilët mund të jenë të nyshëm dhe të pa nyshëm. Binire, vajze madhe, det i thellë. Palat i vjetër në tri rastet e para e madhe i thell i vjetër janë përcaktor të shprehura me mbjemër të nyshëm. Lisë shekullor djallë gazmorë në dy rastet e fundit të grupeve emërore kemi përcaktor të shprehur me mbjemëra të pa nyshëm. Pra, përcaktorët mundet të shprehen me të dy lojet e mbjemërave qoftë të nyshëm, qoftë të pa nyshëm tjetër, së dyti mund të shprejnë me për emra të lojeve të ndryshme. Atëherë, vini re shembujt, libri im, në rastin e par e keni të shprejnë me për emrë pronor, im. Lapsat e tua, në rastin e dytë kemi përsëri prezencen e një përcaktorit të shprejnë po me për emrë pronor, kjo shkollë, në rastin e tretë kemi prezencen e një përcaktorit të shprejnë me për të tëftarë, Kënë ndërtim, për sëri keni prezencën e një përcaktorit të shpërër me për emër dëftor, dhe të një gjithë në zënsit në këtë rast keni prezencën e një përcaktorit të shpërër me për emër të patë saktuar. Pra si që vutëre, për emrat mund të jenë të lojeve të ndryshme, të cilat luajnë rolin e përcaktorve në këto shembuj. Së treti, me qëpar mund të shprehet tjetër përcaktori, mund të shprehet me emra në rasën gjinore. Librat, e leos, në këtë rast e leos është përcaktori i cili është një emër në gjinore. Në zënsit e shkollës, në këtë rast e shkollës është përcaktori dhe këj është një emër në gjinore. Apo dhe djali i dajos, në këtë rast i dajos është një emër në rasën gjinore që luan rolin e përcaktorit. Së katërti, përcaktorët ose rolin e përcaktorit mund dhe të luajnë edhe emrat në rasën rjedhore të cilat në fakt mund të dalin me parafjal ose pa parafjal. Për shembul, molë prej korqe. Në këtë grup e mëror dalojnë përcaktorin dhe përcaktori është prej korqe është një emër në rasën rjedhore me parafjal. Buzë, falni, bluzë pambuku, në këtë grup e mëror përcaktori është pambuku dhe është një emër në rasën rjedhore, por që në këtë rasë nuk e ka parafjallën. Atere, si të dalojmë ne që është në rasën rjedhore, me mendin tu ajë bëni provën, vendoseni atë parafjallën e rasës rjedhore prej, edhe nëse nuk e unëbetë kuptimi këti grupi emëror, atere ne përcaktojmë më mirë që kjo është e rasës rjedhore, bluzë prej pambuku, pra, pambuku është emër në rasën rjedhore pa para si dhe vale burash, edhe në këtë rast kemi burash për të shprehur me emër në rast në rjedhore, po pa para Dhe në këtë mënyrë, ne rikujtuam edhe një herë një uhurit për për si gjymë tyre dy të fjalis, dhe se qëfar të regon për kërshi emrit bërtham, ause emrit që a i përcakton, brenda grupit e mëror, dhe një kosish se mëse mund të shprehet për caktori. Vim të kundrinorët. Në fa kundrinorët, janë gjymtyrët e dyta të fjalisë të cilët, edhe këto që farë bëjnë, plotësojnë kuptimin e më shumë kuptimin e fjalisë dhe vendi ku ato ndodhen janë pikërisht brenda grupit foljarë. Pra kundrinorët janë gjymëtyrët e dyta të fjalisë, ato janë pjesë e kujt e grupit të kalëzuesit dhe qëfar bëjnë zgjerojnë informacionin për të. Shojmë shembuj, rezet e djelit ndriquan pshatin. Atere, në shembulin e parë, si që edhe e vini re, keni prezencën e një kundrinori, dhe cili është kundrinori, Pra bëjmë pyetjen për të gjetur kundrinorin, rrezet e diellit ndriçuan, cilin ndriçuan rrezet e diellit? Fshatin. Kemi prezencën e një kundrinori të drejtë të shprehur me emër në rasën ë kallëzore. Dhe siç e vini re, ai ndodhet është pjesë e grupit foljor. Nat shembulli tjetër, nata i la vendin ditës. Atëherë, kujt i la vendin nata? Ditës i, kemi prezencën e i kondrinorit të shdrejt pa parafjallë, që si që dim, edhe si që të të rikujtojmë, a i shëqërohet gjithmon me trajten e shkurtur të për emërit vetor po të rasës dhanore. Pra, kondrinorit shdrejt pa parafjallë, banorët po përgatiten për ditën e re. Për të këpë përgatitën banorët për ditën e re, në këtë rast kemi prezencen e një kundrinori të shdrejt me parafjal i cilë është i shpreur me grup e Nga kjo, rjedhimisht themi që kundrinorët i kemi, kundrinor të drejt, pra grupi i pari kundrinorve, dhe kundrinor të shdrejt të cilat janë dy në lojet për katë, se kundrinor i shdrejt me parafjal dhe kundrinori i shdrejt pa parafjal. Letë ndalemi tek kse cili prej lojeve të kundrinorve. Atëhere kundrinor i drejt. Lindim një sërpyetjesh, atyre kur kemi të bëjmë një kundrinor të drejt, ku është vendi që a i qëndronë, cilat janë pyetjet me të cilat gjendet, si dhe mes të shprehet kylloj kundrinori. Atërë, si që thamë, kundrinori i drejt që farë është, është një gjymëtyrë dytë ose një gjymëtyrë plotësuese e fjalisë, a i gjendet brenda grupit foljarë dhe pyetjet me andet të cilave gjendet kundrinori drejt janë pyetjet me të cilat ne i gjejmë rastën kalzore. Sepse kundrinori drejt e do gjithmon e emrin për emrin apo bërthamën e grupit e mëror në rastën kalzore pa para fjal. Pra pyetjet si që kundur e vini re janë të rastës kalzore pra kë, cilin, cilën, cilat apo cilët. Me se mund të shprehet, cilat janë mundësit, me të cilat mund të shprehet një kundrinor i drejt. Atere, së pari, si që kundër dhe e tha, mund të shprehet me emër në rasën kalëzore, por pa para fjallë. im bleu gazetën. Bëjmë pyetjen për katë se cilën bleu vëllaj im gazetën është shprehur me emër në rasën kalëzore, pa para fjall. Dhe një kosish vini re pyetjen që ne bëm është pikërisht pyetja me të cilat ne gjemë rasën kalëzore së dyti mund të shprehet me emër në rasën kalzore, por që shëqërohet me një trajtë të shkurëtër të për emërit vetor, por po në rasën kallëzore. Për shembul, në mbrëmje e pa qjelin nga dritarja. Cilin pa në mbrëmje, qjelin e ose atë, e nëse do të azbëndësonim ne, emrin qelin që, që, me një për emër vetor të vetës tretës si kunder ndodhë dhe mundet e kemi këtë mundësi të bëjmë. Atër e themi që në këtë rast kundrinori është i shpreur me emër të rastës kalzore pa parafjallë, plus trajten e shkurtur të për emrit vetor të vetës tretë të rasës kalzore. Së treti, me se mundu e shprehim ne një, kundrinor të drejt me përrejmër në rasën kalëzore, por pa parafjar, shembuli për katës, arla kërkoj edhe atë. Kë, ose cilin kërkoj, atë. Në këtë rast, kundrinori të drejt është ishpreur me përrejmër, i cili është vendosur në rastën uh, kalëzore, pra në këtë rast është për emri vetor, që luan rolin e kundrinorit të drejt. Por, nga në tjetër mund tjetë për emrë në kalëzore, i cili mund të shëqërohet për me trajtën e shkurëtër të për emrit vetor, por gjithmonë të pa shëqëruar me parafjal. E përshëndeti me dashuri atë. Cilin përshëndeti me dashuri atë e përshëndeti pra me përremër plus trajtën e shkurëtër të ti. Dhe një grup tjetër është me të cilat mund të shprehet kundrinori drejt, jam pikërish të shprehura me grup e mëror. Në rastin e par, unë dëgjoj fjalët e tua dhe kënache, pra cilat dëgjoj fjalët e tua, Në këtë rast, këndër njërën e drejtë e kemi të shprehur me grupë e por mund të jetë edhe rasti i fundit grupë e por që shëqërohet me trajtën e shkurtër të për emrit vetor, e filluan ëmbël bisedën e tyre, cilën filluan ëmbël bisedën e tyre e, që në këtë rast të dyja, pra grupi e plus trajta e shkurtër, që farë bëjnë luajnë rolin e kundrinorit të drejtë. Pra, si kundër e vutre, për mes shembujve, ne pamë që kundrinori i drejtë, në fakt ishte gjymëtyri tyt, a i plotëson pikërish grupin e kalëzuesit dhe mundet të shprehet me një prej mënyrave që ne i përmentëm më lartë. Vim të kloj tjetër, kundrinori i shdrejt. Nëse e mbaniment, kundrinorin në shdrejt, ne ndam në dy lojet përkatse, pra dy nën lojet përkatse, kapse, i shdrejt pa parafjall dhe i shdrejt me parafjall. Do të ndalimi të kundrinori i shdrejt pa parafjall. Atere, kujdes, edhe kundrinori i shdrejt pa parafjall, është gjymëtyr e dy të fjallis, është gjymëtyr plotësuese, është pjesë e grupit foljor, dhe aji e kërkon gjithmon emrin apo për emrin, apo edhe bërthamë në grupit e mëror në rasën dhanore. Dhe një karakteristik tjetër është se shoqërohet në të gjitha rastet me trajten e shkurtër të përemirit vetor të rasës dhanore. nore. Pyetjet, normalisht me të cilat a i gjendet, janë pyetjet me të cilat ne gjemë rasën dhanore. Pra kujt, cilit, cilës, cilëve, apo edhe cilave. Mese mundet të shprehet a i? Pra shohim shembujt e më poshtëm dhe du të kemi gjithmonë në konsideratat të që ne thamë, pra nëse cilin për shembujve, ne do të shohim prezencen e trajtës të shkurtër të për emrit betor të rasës dhanore. Atere, a i mund të shprehet me një emër në rasën dhanore plus trajtën e shkurtër, a? Nuk kemi pse vendosim, sepse është karakteristikë që e kanë të gjithë lojet e kundrinorve të shdrejt pa parafjallë i foli shokut, pyetja, kujdes, pyetja në rasës dhanore, kujt i foli shokut i, pra shokut me emër në dhanore plus trajten e shkurtur të premri vetor të rasës dhanore. Djali i tregoj në nës dëftesën, kujt i tregoj djali dëftesën në nës i, pra asaj i në nës i në këtë rast, e kemi të shprehur kundrinorin e shdrejt pa parafjall, me emër në rasën dhanore, plus trajtën e shkutrë të për vetor, po të rasës dhanore. Me qëfar mund të shprehet tjetër? A i në fakt mund të shprehet edhe me një për të rasës dhanore, por të shëqëruar gjithmon me trajtën e shkutrë për katëse. I kërkoj asaj të qëndronte me të, Kujt i kërkoj të qëndronëte me të asaj i, pra vini re, në këtë rast kundrinori në shdrejt e gimi të shpreur me për emër vetor, shëqëruar të rastës dhanore, shëqëruar me kë, me trajtën e shkurtër për katsë të rastës dhanore. Dhe vini re, pyetjet me të cilat në përpyshemi të gjejmë të kundrinor, jam pikërish pyetjet e rastës dhanore. Dhe shembulit tjetër, u pëlqeu të gjithve, kujt i pëlqeu të gjithve u, vini re në këtë rast, është i shpreur me një përremër të pacaktuar, shëqëruar me kë me trajten e shkurëtër të rasës dhanore. Së treti, me se mund të shprejt një kundrinor ishtë drejt pa para fjal, a i mund të shprejt një një grup emëror mëror, qithmon të shëqëruar me trajten e shkurëtër. Ani i dhuroj vëllajtë ti një top. Kujt i dhuroj ani një top? vëllajtë të ti, pra grupi emëror, mëror, a, që luan rolin e kujt të kundrinorit është drejt pa para plus trajten e shkurtur të, të përremërit dhe torë të rasës dhanore. Dhe në këtë rast, ne rikujtuam edhe njëherë një urit për kundrinorin e shdrejt pa para vendi ku që ndronë, që loj gjumë tyre është me cilat pyjt gjendet dhe me se mund të shprehet a i. Vim tek kundrinori i shdrejt me parafjall. Në fakt, kundrinori i shdrejt me parafjall është i fundit i lojt të kundrinorve, si që vini re nga e mërtesa, kundrinori i shdrejt me parafjall është një gjymëtyre dy të fjallis, pra është gjymëtyre plëcuese, është piesë e grupit foljor, dhe në fakt, a i shëqërohet qithmon me para për e qoftë i shprehur me emër apo me për emër, apo edhe me grupin e mëron kër, kërkon gjithmon për para, para e rasës për katëse me antët cilë, të cilën a i shprehet. Pra, pyetjet me të cilat e i do do të shëqërohen gjithmon me parafjarë. Pra, do të jenë pyetjet e rasës në të cilët është emri apo për emri dhe parafjallet për kace. Pra, për kë, për cilin, me kë, nga kush, prej cilit e të tjerë. Shohim, me se shprehet mund të shprehet pra një kundrin ori shë me parafjal. Me emër me parafjal. I cili mund të jetë në fakt në rasat të ndryshme. A i bisedoj me mësuesen me kë ose me cilën bisedoj a i me mësuesen është i shprehur me një emër në rasën kalëzore shëqëruar me parafjalën për katëse. Shembuli tjetër, e njohë prej shokut. Pra prej kujt e njoh? Prej shokut. Në këtë rast kundrinori i drejt me parafjalë është i shprehur me emër me parafjalë të rasës rrjedhore, shoqëruar me parafjalën për catset të kësaj rase dhe ata u shqetësuan për nënën për kë apo për cilën u shqetsuan ata për nënën, në këtë rast për nënën është kundrinor ish drejt me parafjal, ish preur me emër në rastën kalëzore, shëqëruar me parafjalën për kapse, dhe mësoj shumë nga ai anisa Falni nga cila mësoj nga Anisa në këtë rast. Kundrinori i shtrejt me parafjallë është i ishpreur me emër në rasën emërore, shëqëruar me parafjallën për kacet të kësaj rase që është parafjalla nga. Pra si që vini re mundet të kemi emërin qofë në kazore në dhirë rjedhore apo edhe në uh, emërore. Shkojmë të kë sh uh, grupit dytë, me se mund të shprejt një kundrinor ishtë drejtë me parafjal, me për emër që shëqërohet gjithmonë me parafjalën për katëse. U këtheva nga ti, uh, nga cili u këtheva, nga ti, në këtë rast kundrinori ishtë drejtë me parafjal, është i shprejur me për emër vetor, uh, të rastës emërore shëqëruar me parafjallën për katëse të kse rasës që është parafjallën nga. A, dhe kjo para gjithashtu në shërben edhe për të bërë pyetjen për të gjetur më mirë kundrinorin e shdrejt me para Biseduam me atë, me cilin biseduam me atë, në këtë rast kundrinori i shdrejt me para është i shpreur me një përemër vetorë, të rrasës ka lëzore, shëqëruar me parafjallën për kace të kësaj rase e njohë prej ati, prej kujt e njoh, prej ati, në këtë rast, kundrinor ish drejt me parafjal, është i shpreur me një premër vetor të rastës rjedhore shëqëruar me parafjalën për katëse. Dhe së fundmi, me se mund të shprejt një kundrinor ish drejt me parafjal, a i mund të shprejt me një grup emëror dhe si shtam dhe në fillim gjithmon të paraprir nga një parafjal. Ata ruheshin nga ditët e këqia nga cilat rruheshin ata nga ditët e këshia. Në këtë rast, kondrinor ishtë drejt me parafjallë, është ishtë për me grupe mëror, shëqëruar ose paraprir nga parafjalla për kace, që në këtë rast është e rasës e mërore. Dhe shembulit tjetër, fëmijët me zipris për ardhjen e pranverës, për cilën prisnin fëmijet pra, për ardhjen e pranverës, në këtë rast i gjithi pra grupi e mëror, luan rolin e kundrinorit të shdrejt pa parafjal, të shprejur me grupe e mëror, shëqëruar me kë me parafjalën për kace, dhe në këtë rast është e rastës kalëzore, sepse shëqëron pikërisht emrin bërtham të këti grupi e mëror, që është në rastën kalëzore. Dhe së fundmi, mësoj prej shokut të ti, pra prej kujtë mësoj, prej shokut të ti, në këtë rast, grupi e mëror prej shokut të ti, luan rolin e kundrinorit të shdrejt me parafjal, i cili shëqërohet me parafjalën e rasës rjedhore, pasi emri bërthami këti grupi e mëror është në rasën rjedhore. Dhe në këtë mënyrë konkluduam edhe një hurit për kundrinorin e shdrejt me parafjal. Një gjymëtyr tjetër e dytë e fjalis janë pikërisht dhe rrethanorët. Atër e një njësër përpëhetisht që janë rrethanorët, ku që ndrojnë ato, cili është funksion një tyre dhe cilat janë përpëhetisht me të cilat ato gjenden. Atër themi që rrethanori, sekunder si përcaktori edhe sekunder si kondrinori, janë gjymëtyr të dyta të, të fjalis ato në fakt që farë të regojnë, të regojnë rethanën e kryërjes të veprimit. Dhe mund të, të regojnë kohën, vendin, mënyrën, sësin, qëllimin, si dhe shkakun e kryërjes të veprimit. Dhe pyetjet që ato shëqërojnë, Janë si pas lojt për katës, pra a i mund të gjendet i vendit me pyetjen ku, i kohës me pyetjen kur, i mënyrës me pyetjen si, i sasis me pyetjen sa, qëlimit me pyetjen përse dhe rethanori i shkakut me pyetjen pse. Shohim një njësër shembush me të cilat ne arim të evidentojmë në të cilat, arim të gjejmë lojet të ndryshme rethanorësh. Në shembul në parë në malin e dajtit unë gjitëm me teleferik. Vini re, pyetje në, ku unë gjitëm me teleferik në malin e dajtit përgjigjet? Atë ere, kjo grupe e mërorë që përgjigjet, luan rolin e rrethanorit të vendit, sepse pyetin me të cilën ne pyetëm për të gjendur këtë rrethanor është pikërish pyetja që gjemë rrethanorin e vendit. Dhe në këtë raste kemi të shpreur me një grupe e mërorë. Në rastin e dytë, Sot është dita e pare shkollës, atër e kur është dita e pare shkollës, sot në këtë rast në pyetëm, me pyetin kur me të cilën ne gjejmë ose arin të evidentojmë në fjalli rëthanorin e kohës, që në këtë rast është i shpërër me ndaj folje kohë. Rastit tret, ata unisën fluturin ti, si unisën ata, përgjigjet fluturimthi dhe në këtë rast fluturimthi është rrethanor mënyre i shprehur me një ndajfolje mënyre. Në dimër moti ftohet shumë, sa ftohet moti në dimër shumë, që në këtë rast është një rrethanor sasije i shprehur me ndajfolje sasije. A i ndërhyri për të shuar zënkën, përse ndërhyri, pra për të qëllim, cili që ishte qëllimi, për të shuar, Në këtë rast për të shuar, pra forma e pashtiluar, luan rolin e rethanorit të qëlimit dhe klasa shkëlçente nga dritat shumë gjyrëse, pse shkëlçente klasa, pra cili shte shkaku, pra, nga dritat shumë gjyrëse, në këtë rast, grupi e mëror nga dritat shumë gjyrëse luan rolin e rethanorit të shkakut. Pra, përmes mes shembëve të mësipër, evidentuan fakt përmes pyetjeve dhe lojet e ndryshme të rethanorve. Rethanorët kanë një vend të caktuar në fjali, por ato janë gjumëtyrë që mund të lëvizin lirëshëm në fjalisë të kundur dhe mund t'i heqim ato, pa i prishur gjithmonë kuptimin fjalisë, pëse kjo është qëllimi. Rasti par, vaj zamboli një lule në park. Vëmre që në këtë fjalli kemi prezencën e një rethanori të vendit, pra ku mboli, një lule në park, që është i shprehur me emër me parafjalë. Dhe ndodhet në fund të fjalës. E nxjerrim në fillim të fjalës. Në park vajza mbolli një lule. Siç e vini re, kjo lëvizje e këtij rrethanori nga fundi në fillim nuk është se i prishi kuptimin e fjalës. Do thotë që ne mund ta lëvizim lirshëm rrethanorin në fjali apo mund të futim dhe në trup të fjalis, baj zambollin në park një lule, ndodh për sëri e njëjta gjë. Mundet edhe të heqim fare këtë uh, rethanorë, dhe jemi të këfjallia bajza boli një lule, në këtë rasit që shohim rrethanori është hequr, kuptimi fjallis nuk prishet, por ajo që ndodhë është se duke që nëse rrethanori është gjymëtyr plëcuese, që farë bënë? Duke hequr këtë gjymëtyr plëcuese, të ngohet pak informacioni që ne marim, por nuk është se prishet informacioni ose ajo që kryesori ose ajo që do të kumtoj kjo fjali. Dhe për e këtej pra ne themi që rrethanori është ajo gjymëtyrë dytë e cila mund të lëvizi i në fjali. Ka që ishte dhe mësimi për ditën me sotme, ju falim derit për vëmendjen bashkë miro pafshim.